Profesor, me që Dhe përmendën pa pa shumë të përmendur. Po, me që përmendën parajnë informale, a ndikon kjo parajnë informale në pikjatën që popson euro, sepse besoj janë të lidhura. Dhe kjo është një temë tjetër që kërkon një analizë, prandaj po kaloj tu bisedën për të ndalur pak tek shkaqet që kanë çuar në rënien e euros dhe ndikimin që ka. Okay. E para duhet ta bindim qytetarin shqiptar që euro është një mall. Vlera e saj përcaktohet nga kërkesa dhe oferta. Kemi një zhvlerësim i cili me bazë vjetore, sipas bankës qendrore shkon rreth 13.3%, por në pikun e tyre është 20%. Atëherë pse ka rënë vlera e euros? Është në këtë aspekt ne shohim që është rritur oferta dhe duhet jemi të sinqertë që oferta është rritur, pra ka hyrë më shumë euro në Shqipëri. Dhe burimet janë e para nga turizmi, që ne e ndjejmë, e dyta nga remitancat, e treta nga investimet e huaja direkte, dhe katërta, dhe këtu duhet një analizë më e thelluar e Bankës Qendrore dhe Institutit Statistikës, janë parat informale dhe parat me burime kriminale. Kështu që nuk je tregu valutor është i vogël, është lehtësisht i manipulueshëm, nëse ka një fluks të menjëhershëm në një kohë. Dhe ne ekonomistë shohim nëse vlera e monedhës bie nga oferta në treg, por mund të bie edhe nga rënja e kërkesës. Dhe duke qenë se pati një lehtësim deri në 20%, dhe duke qenë se jemi një vend me deficit të madh tregtar, që ne importojmë shumë, atëherë ra edhe kërkesa për euro, sepse me më pak euro bie të njëjtin mall nga importi. Kështu që janë disa faktorë të cilët është e vështirë ti ndash në përcaktimin se sa i fort ka qenë ndikimi njërit ose i tjetrit, por kemi edhe një sfidë përpara, edhe ne si studiosi debatojmë në mediat publike, që në qoftë se është siç Banka e Shqipërisë paraqet, apo siç qeveria e mbron publikisht, që rënja e euros ka ardhë për shkak të shëndosjes ekonomisë shqiptare, kjo do të duket në muajt në vazhdim. Në qoftë se në shtator, tetor dhe kemi nivele të larta të kursit të këmbimit, do të thotë që faktorë spontan kanë ndikuar në